Dy gra humbin jetën pasi bënë vaksinën kineze, komiteti ekspertëve del me lajmin e papritur. Një dit pas lajmit se dy persona në vendin ton humbin jetën pasi morën dozën e parë të vaksinës kineze, komiteti posaçëm që shqyrton pasojat e vaksinimit, thotë se nuk ka lidhje shkak pasoj me aplikimin e vaksinës. Komiteti ekspertëve I ngritur për vlerësimin e efekteve të padëshiruara pas vaksinimit ka bërë me dije në reagim zyrtar se në vendin tonë deri tani nuk ka raste fatalitetesh që lidhen me aplikimin e vaksinës. Ja çfarë thuhet në njoftimin e plot. Komiteti ekspertëve për vlerësimin e efekteve të padëshiruara pas vaksinore I ngritur me urdhër të datës 8/2021 dhe I përbërë nga farmakolog, imunolog, infeksionist, alergolog, specialist të shëndetit publik, I kryesuar nga profesor doktor Gjorgjina Kuli, Lito, shqyrton periodikisht efektet e vaksinave anti-Covid, bëjmë me dije se deri më sot nuk ka asnjë rast të fataliteteve që lidhe me vaksinën dhe procesin e vaksinimit ndaj Covid-19. Sipas vendimit të komitetit të ekspertëve, për vlerësimin e efekteve të padëshiruara pas vaksinore për dy rastet e fataliteteve të pacientëve të cilët u ishte aplikuar vaksina, nuk ka lidhje shkak pasoj me aplikimin e vaksinës. Komiteti I ekspertëve për vlerësimin e efekteve të padëshiruara pas vaksinore thekson se nuk ka asnjë të dhënë bindëse apo argument shkencor konfirmues që të vërtetoj apo demonstroj një lidhje shkakësore midis procesit të vaksinës ndaj COVID-19 dhe ngjarjeve fatale të raportuara. Gjithashtu, komiteti do të vazhdoj të jetë në vëzhgim të gjithë raportimeve lidhur me ngjarje apo efekte të padëshiruara pas vaksinore në mënyrë që të siguroj një proces sa më të sigurt dhe sa më efikas. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.